Anita e uron Ramushin për ditëlindje, o djalë që dua. Ramush Haradinaj feston ditëlindjen e 54 dhe sigurisht që nuk mund të mungon të urimi nga bashkëshortja e ti Anita. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në orët e para të tre korikut, ajo ka postuar një urim në rrjetet sociale ku uron Ramushit jo vetëm ditëlindjen, por dhe për vjetorin e 19 martesës. Anita ka falendëruar atë duke i thënë se është dhurata më e mirë në ditën e lindjes së tij. Thank you.